se asnjë marifet apo artific ligjor nuk mund të synoj mandatin e Sali Berishës. Ai mandat është besim dhe përgjegjësi që buron nga vota dhe sakrificat e mira demokratëve, jo dhurat nga bandat e pushtetit që merret një herë në 4 vjet me autoblinda dhe kesh. Sa do të përpiqen veglat gjyqësore të regjimit, asgjë nuk mund të ndalë deputetin Sali Berisha të ushtroj mandatin dhe të japë zë denoncimit të çdo padrejtësie që ndodh në këtë vend. Partia Demokratike do të vazhdoj të monitoroj nga afër dhe të bëjt transparente për publikun çdo hap të kësaj farse gjyqësore ndaj deputetit Berisha. Ne do t'ju dëshmojmë shqiptarve sa larg pritshmërive të tyre dhe standardeve të një shteti demokratik janë organet e reformës të drejtësit të kontroluar në çdo qeliz nga Edi Rama. Gjithashtu, se një drejtësi e kapur politikisht është më e rrezikshme për një vend që aspirohet të bëhet demokratik, se sa